Отдратовывается шикарно, что ли, для него. Ну? Культура тяло почти статейта с температура, а телевентиляторы не тот по-новому. Температура ще не е същатни статейт, дерите статейт. Вентилятори попушон, защото ще почни статета с... Сака лод ни статета, температура на ни статет, а тър вентилятори футат на пълн. Първо ми ни статет футат ме 30, фактически ще тани. Защото към чор диференциален 2, прендай. Не чов се он, штип ниер, сет, да шкон так температура, да пас туа чхой так футен так мод. Окей, кто штип би ниер тетер, кам та дая. Штип сет 1, как па, то ж 2 дая. А та че ми дан, че бас температуры с максимале, че аж не сетет, vetëm pas një grade që të shkojë 29, atëherë do të hyjmë punë ventilatori. Le ta shikojmë pra. Tani kemi të quar 29. Tani po ngrihet temperatura, vetëm kur të shkojë 29 do hyjmë punë ventilatori. Ja pra. Siç e pat, hyjmë punë ventilatori. Okej. Okay. Tani temperatura duhet bjerë poshtë 28-ës, që është temperatura maksimale, që ventilatorit të fiket. Edhe pak, edhe ventilatorit të fiket. Ventilatori u fik, shumë bukur. Tani do të qëmë në heat mode, sepse dhe tani kishëm në cold mode. Atër dhe shtyp një set, do të qërë tek në temperatura. Pas taj të shtypim set 1 edhe shi gjetën lartë një kosisht. Të shkëm të EC. Këtu të shtypim dhe njerë EC-ën. Bërra pa gabim, tek HC-ja do të shtyp në tukët këta. Ja. Si qenë të C-ja shtyp set 1, po, tani do shkojte D-H-ja, po, e shtyp set. Kam qërë tani tek engrota, sepse kisha tek eftota. Shtyp power, tani është tek engrota. Ndërkohë tani në qëmë se temperatura bje në 27, atëre do të ndizet kjo lampë që gjithashtu ngro, dhe konsiderojmë që kjo lampë është për të ngrohur.